Zašto da vodva gari se, zašto de zăbuc, zašto de star, e pentru că de doar pe credite, ești în chiar să sizit, este semnătură si ea, e udând dut francescan, de bașcunime și francesc sizit. O lor cu domiere contrare, de fale de roi, cu prăvedure, si vede din vieta shumë i veçantë, ndër të kushit ka marrë vesh, sepse me të njëjtën shtator, do të me dekretin tim, dhe me leje e kongregatës për rekrutare, do të e bëroj monastiri i pavarur, dhe të jetë ashti, ka qënë një filiale e monastiri të Otrantos, për vetëro i Zoti, dhe përbesimin që kisha jetë me dyre motë dhe lusim që tjerë besnike, edhe që të kemi motë për rritë e familja franceskane dhe në portë rritë në jetën të klausurës në provokjet e memorialit që kemi në drogë që një të shumë e që kushë. Dhe vetëro i Zoti, motë përbiderit, i kërkoj fare Zoti, të pendohi për mërkate tona, thank you.
të varfër dhe të përvojnë, për të adezuar pamjen e fytyrë sale në rëtërim e mbretërisë qëllore. Në mërë Zotin tonë, Jesu Krishtin, mirin tënde, që me pjëllon e vëdronë në bashkime, shpiti shenjë, për të gjithë shenjë, për të shenjë. Amen. Edhe jeta e Jezusit të tregohet në trupin tonë.
si o zanzan zvetere. Padonine mua sicur se adăunde, sicur se șelmendi în multe apropie de vedes, ișche putul precatis, vaș pasiu, desenu dvede in nemu. Unia pradia, tu e nișelmendi. Uș vede pe mua, e unde te, ai iepșun, se se va mua sfântă pe mia sfer. Desenu uș nu vede pe mua, Ile tiaș, vor si șermendii preiecteta. Te dile di pașcoi, i ce si ne zia edice. Ne se vede mine mua, de ne se tiare de mia ce troi de iu, râpni ci sca de doni, de tot iuie. Pe câte cele va te rohe prima, ne se iem nișu frip, e de ftohe din zărții pe mine. Sigur se alti pe cantașul mua, aș tu pe răuniu cantașului. Centronii ne da șuriti, ne se imaniu dărime de mia, tot de centronii ne da șuriti. Sigur se răun ce imbai de o dărime de alte timp, de centronii ne. Fiala Esu. La rămine ce ofi o Crist. Reforma toda do luxo da ciência.
Cristo a fé de toda a fé, é circular sabasco, o chugrua, zotit, na ta kisha vopre po siupa, no pia prena fioca, pošto u cene lovi se bašo po sveta česu kultu i dvit nipa ti a su šutu gleda se nja kiara klara, ed je kaj tu ade še danjalo, da im je par pari absolute. E če vesta si, ed je te tjente nuko toči, si je sta mundo, ti je toče, i par pari pasce, por që dini, ka qenë në kishë a Francesco e i Sinclaras, të imitojnë Krishti, për të cilën ishe të ashruar të marësisht, të se në kuptojnë për në gjë, në kuptojnë asë që për shenën, asë që për jetën tonë, që kishë që dini. Dhe, Jesusi i vartë, për Krishtë e Gjesë, bashkë për Marinë, i ka kërinqë në kërinqë e të ashruar për ne, për duke dhe në jetë për ne. E vetëm disa ditë parve dhe e kësë ka rinde dhe greti i papës që dhe i tonte, që i tonte në këtë në parve rinde ekstreme. E që Francesco, në të fjale që ka të në shpeshenë që të rarëse, ka të në që i rrus që ka rinde i pesnike, të gjithë i pesnike, motrate, kërkërishte parve rinde, jo se janë të manë. Për të imituar Krishti edhe nënë e sajnë. Para se të të më të shkartë, të të shanë shumë të nere nga jetra, nga një letër që ka tërguar shërën njësën në radja, shërën në kjara, unë gjithë që jëmë të gjuar sotë, eshte atë që ka përmituar shërën kratë. Jesusi thotë qaftë, banoni në mua, si kurse edhe unë në ju. Në përmjetë parësimit, u gjithë të mund, jo se tu e që të nëse në kuptoj parësimit, në kuptoj nëse. Parësimit nuk eshte një përkatësi soqërore, ofetare. Parësimit eshte një shqypje në vëdekën e në rinxarë të Krishtit. Në përmjetë parësimit, jo vetë të eliminohet në kapër një gjithë dhe tjene se për në Zotin një rio litrë, por vërtet ka përë një me Krishti, e Krishti banon në ne. Thotë edhe për shpjegohet të parësimi, bëhemi shtërbija e Zotit, Zotit banon në zemër në tonë, e kërën e ecim, se e dojë, në dojë, e dojë të për të shërë të për në suarit, Zotit ecim e ne, u shkojmë ne, e të bjene e ime ne. Atere, banoni në mua, kini këta vetë nërgjegje, të banoni me në mua, me mua, si përse u banoni ju. E të nga tërgonë që në pyrën e ardisë edhe e shërmejme, shumë e bukë, e të kapitur 15 ishe në gjovit të mundë e në mundësi për të mundëzuar, për të medituar. Dhe, kërë ujku prejtë një shërmejme, dhe është me në thartë, nuk ka për lidhje me trupë, me ardinë. Kështu jemi ne. E shënë kjerë kjara, se e përgjështë të shetën, ka të kuptuar të të qërë. Se vetë duke jetuar në Krishtin, e me Krishtin, në të mirën, në të vështërsi, sërse jetë të shetën të rdojë, se shpallë kujdesi ka pasur që njëra për mokën të qënë abadesër, të gjithës, që fare vëndesë, në varëfërin, në sëmunje, duke kushtuar njëtë të tyre, duke jetuar në një, dhe mendoj se në gushe ka parë një dhe së Damiano, në varëfërin e të të ekstrem. Por, me gëzim, përse kushe është lidur me Zotin, ku mund jetë në të rështim? Shë Francesco thosht për frejtërve, nëse ti jemi të rështim, rinës në domë, pastronë, shikom si e të rështim, urlë, poshtë, të të falje, rinë, me fejtën të me këtyrën në gëzimë. E sa gjire se të sotë, e të zërë të rështuar në rrugë, prosve të ndryshme. Ska, nuk e të të shumë kohë për të kuptuar, për të treguar, për të fetuar, një këtë të porë. Me të si shpesherë, se së e të një ka më në shpresër, që se nuk jetonë më me Zotit, nuk jetonë me Krishtit.
Der sechste Modell, ein Nackerkorb. Nackerkorb, zu nennen wir Imitori. Das ist zwischen Neu, das ist schön, entweder Mai oder Ibetemia. Der Mai oder Ibetemia. Jesus, ich kann Mai oder Ibetemia. Die Dieter, war Kriege, Tapo, das sechste Mundo, der Giro, or Rauba, und Nesayote. Ebeto, du kein Bärer, und das Begir, du kein Schendrua, du kein Spatua, und du kein Zot, und ich selber, das ist nun der Joy, ich spreche, se und du kein Zot, die haben sie die Nari per Treni, Treni, Papi, na, nun kein Zot, nun kein Erbaro, per un kein Sistom. Costu per me, und du kein Zot, die haben sie Schina, c'è una zona decata. E se è chiaro, una tregone, vivo c'è te che, ma la suscia, c'è te che mi renda ste pisso, mi è pasciura. C'è te che è pasciura, è del paradito, è del pastura, in male, che mi sento nella chiere, dritta, io si finisce lì. Nella sera, per quello che è pasto, poi ci sta più su un gente per l'estero, con chi sta in dritta, a terra, se un po' è dritta la terra, quindi alla calua, poi pascina, questo tutto lì è pascinerò, pascina da questi cristi. Sicco, sto dite, nelle te pascina, o pregresse, pascina, già visto che pascina se bene se la scoprove, se si può, queste tre, che lui desse per te, a utilizzare il sacerdote, ora, Condroglie va a sinistra, non te la fuggire il tante. E lei, tu che si può accontare, non fa pastoso, ti sbucroisci e te fitosci. Anche a sua nel mestre vite, te fitosci a tovrera, da tutti i tutti, secondo i percei, Zotteris. A terra, tu ti sbucroisci, ora io vedo un gamma in astume, per produrre di voi, con te sbucroisci, mi gamma in grancia. Gana spintrore, merlena, merlutrite, per se sono non finita nessuno, per dire che diciamo come è finita, che è un genere da che l'esperienza, per dire che è gana merlena, ce n'è un goi in sotto, per te c'è ne mai scisme ieta, e per dire, cioè vera, un drogo a stimista, ne te, ne te passuire, su di dire tante, e un dono se tu che si può, te lo aspetta me di dosse, mi, mia, mi va fri, se ne te passuire, te lo sono, che sono si cammini, con le linee di mettere lei, quindi che è in del pastore, tu le scosse per la famiglia, e te non ne sai, che va a fare. Breti, i cissis, c'è niente di mattere per passo da sé, per passo di voi per cisca. Ed è tu che si può, la farina è lungo, di Gesù, non ti scosse ed è mica di dietro per vita lì a te, tu che è te, tu che fra nuare, c'è te, vedessi, ma qui c'è per me. Per me, per Dasciolina, per me. Ed è lì anche il cuore, tutto il mondo da qua, non guarda il tuo verso i cibetti in te. Ed è nel fondo per te passare, onde si conosce, conosce, ed è solitamente Dasciolina e io. Cioè, nel cuore, a te un po' a fare la parte, cioè, mi ha detto Gesù, a se sei stitch a fare. Mi piace cantare Martire Tan, ed è memoriale. C'è le vendi Guglielminè, i materesimi, i tortura, scambiato le pièce, ci si è scambiato le pièce, perché Guglielminè, i segni di movimento che si servì, ed è le vendi di tortura. Ed è se tu vendi, cosci la fitua, scettari, vittoria e spavia di telugere, est vittoria e subit, vita che c'è. Si cristi, camutur, lei che si cade in Grecia ed è a te e a te che ha detto oh che mi bravo, non che facciamo il mio corno, non che prendo me, a te che avete su di mio, che ha il pastore di fiducia.
Vrnis plaštu polu nebes, bez soli i ljubit vetra, ako ne žita u šteća, prijuva si ne žita da dobras, da žita sve ne veća šinja, da noća šinja, bez soli i zdota vetra, Jezu Hrišći, njete vetra i ljubire ne hrvi, da vidimo prejavno da pana čiče šekine, gripa i gripa, gripa i gripa,
doar noi pe cei din tășăti azi, de lăsare, de frisă, șeită, de friști, nașă de rog, n-a fost uită să iartă, te dași lui sate, n-a pe Hriști, zot din tot. Amin. Zot din ciop că ne iub. Tiga te solim zemra. Te falem de rog, zot din rog în tot. Părgim mente, aștă pune tenie de greită, ești de vira ionă de bolim și vimi, te falem ideric, că cei te monăgie cu. Tu jo zot anti shejke, hyjë të pushtet në shërderi apëshua. Ti e fërë mëzove shërkjare, që si pas shëvullit të shërë Franceskut, të indiqte me vestikëri gjurëve të bjeritate, duke pashkuar me të resishte dhe një lidhje dhe shurje. Dhe pas ti e ngrite në për rrugën e varfërisë të heroike, në rantësit e përkryjëres të serafike, e bërë e nënë e mësuese të një mori e vjeqinash. Për këta durate të dashurisate, bashkë me eqe të shetërit të e të ndojnë dhe zëri kipni dharadisate. Po ta kushtoj duke në jetës dhe kërë për e shpërtimit,
pascoli di frutta per l'etter, da città nece con amici di essere nel corpo e nel giacco nel Cristo. Thank you.
Sfântul Cihil, iar și ceșurile în un altul de Bocus. Numai ta ce iartă fie rămână proștii de cei
pietre, ma facendosi muri di sante e missioni. Decendo di essere una missione, era dal loro tale commissione grazie a tua di data, data in quale è stato invece sciolto nel territorio farmi, il territorio dove riscuotere, con la ditta che mi è fornì permanente il cittadino stare per mutare e non abbiamo detto che invece in cattedrale per la gente tua per la provincia di Eucaristi se venire tutte torte con la scuola io gli ho un decreto per la vera coscienza gli ho un raccomandino ed è i sette ciaste del torre più le una blocco per le giugno sempre dietro, con gli altri tuor e dentro città di questo morito e vittima. Poi per me si scontra, questo è detto nel 1900, che è il nostro del canforme motra, il canforme per esempio del settore, dove vai per voi il 300, perché sono due scuole sul mondo per storia del Tartami, ciò che è la dieta, che è tutto il toro, se ne chiami il toro, la dittatura la dieta chiscia per adorimi permanenti. Non la dieta contro la carmesse, fa se mesce la di Gesù si interi ed è tutta dieta deri nel professore, c'è molto per dove sto dieta ed è un vivente. Era dottor Angagioem, a povero per Gesit della Regione Maria, Motrat, gruppo di Drusciume ed è Odri Tre Francescan, mi dire c'è da organizzare che mi calendario c'è a ogni secondo che Gesù si tramette i vetti, il vetto muore. A che dico tu? Ancora per Gesù si padre Artà, padre Don Ritardo, che mi ha detto, oh mio signore, le giorni Maria mi vide che aprì quel che c'è. Adesso soffro che ti mostro una tre risoie che mi era detta lì. E non sentire leggere tutto il tuo vito e tutto noi, cioè la pianta e la vecchia di Salerno. Amen. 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 Amen.